Në vend që të luajnë në shtëpi, mbrëmë fëmijët luani në protesta. Prindër, gjyshe dhe gjyshër së bashku me një përrit e tyre morën pjesë në protestat organizuara nga iniciativa për Maqedoninë të Përbashkët. Me gjitha të prania e tyre nuk ishte përshkak të motit të mirë. Motoja kryesore e tubimit ishte generata që vjen është për Maqedoninë e Përbashkët. Sot na u bashkan gjetën shumë prindër dhe fëmijët e tyre, prindër të cilët shqetësohen për shtetin të cilin do t'u lënë fëmijëve të tyre, prindër të cilët vendosen që shqetësimin ta kthejnë në guxim, ndërsa frikën për ardhmërinë e pasigurt ta kthejnë në vendosmëri për krijimin e së ardhmes. Nga zyra avokatit të popullit bëjnë thirrje fëmijët mos të dërgohen në protesta, por nëse prindërit vendosin ta bëjnë një gjë të tillë, rekomandojnë që ata të kenë shumë kujdes për sigurinë e fëmijëve. Kjo është një kategori e ndjeshme qytetarësh, fëmijët të cilët mund të pësojnë një përvojë traumatike dhe negative duke marrë pjesë në protesta, për shkak të zhurmës dhe pranisë së policëve të armatosur. Sot reaguan edhe nga LSDM-ja, të cilat thonë se nuk është lejueshme të miturit të keqpërdoren për interesa partijak. Kjo nuk është lejueshme. Mendoj se në jetën politike të vendit nuk duhet të përdoren mjetet të tilla. Në lidhje me këtë praktik të përdorimit të fëmijëve për qëllime politike, disa herë kanë reaguar edhe nga ambasada e fëmijëve me gjashi. Sot në mesditë ata e përsëritën mesazhin e tyre. Kur janë jashtë shkollës, përgjegjësinë kanë prindërit, ndërsa kur ata janë në shkollë, përgjegjësia i takon drejtorit dhe kuadrit edukativ arsimor. Këta të rinj duhet të jetojnë bashkëkarisht në Republikën e Maqedonisë dhe të ndërtojnë mirbesim dhe respekt të ndërsjellë. Në protestat e qytetarëve, të cilët kanë dalë për të shprehur pakënaqësinë e tyre, u përfshin edhe shumë nxënës të shkollave të mesme në Maqedoni. Ata thonë se nga ana e drejtorisë me fletushka atyre u kanë bërë thirrje ta ndërpresin mësimin gjatë protestave të iniciativës për Maqedoninë të Përbashkët. Disa prej tyre thanë se refuzojnë që në të ardhmen të mësojnë shqip. E disa prej prindërve kërkuan përgjegjësi nga drejtori i shkollës, siç ishte rasti në Prilep, i cili mbajti fjalim politik përpara nxënësve të këtij gjimnazi. Let's go!